Gjykata e Tiranës la në fuqi masa dhe sigurisë për 9 persona dhe përfshirë në skandalin e zhvatjes së qytetarëve nëpërmjet të ashtu quajturave mikrokredime interesa të larta për shlyerjen e borxheve të vjetra. Sipas prokurorisë, në skem janë të përfshirë 3 shoqëri përmbarimore dhe 2 institucione financiare që kanë vënë në jetë përmes ndihmës së një noteri dhe avokatëve skemën e zhvatjes së qytetarëve. Të njëjtën Banka e Shqipërisë njoftoi heqjen e licencave të dy subjekteve financiare, Shoqërisë Final dhe Mikrokredit Albania, si dhe po adreson kuadrin ligjor dhe regulativ lidhur me administrimin në vimësi të portofolit të klientëve të dy shoqërive.